Bashkëpunëtori i Këshillit për Politikat e Demokratizimit në Bruxelles, Tobi Vogel, duke ju përgjigjur opinionin se BE-ja është shumë e ngatat në raport me vendet që nuk e kanë njohur ende Kosovën, deklaroi. Pesë vende me mosnjohse duhet i shtojmë dhe Hungarinë që e kanë njohur, por që shkthye shumë armiqësore viteve të fundit. Por çështja se vetë Bashkimi Evropian nuk mundi të detyrojë këto vende. Gjithsesi, kohët e fundit kanë parë se ka patur lëvizje në këtë drejtim. Ajo që nuk mund të shkojë përpara natyrisht është procesi i antarësimit të Kosovës në BE, përderisa ka shtetet antare që nuk e njohin Kosovën. Kosova do të ashtë rrugën e saj të blokuar, është kaq e thjeshtë, mund të ketë hapa pragmatik, sa po kemi parë, për shembull, Spanja që ka njohur pasaportet e Kosovës, gjithsesi me qëndrimin e tyre këto 5 vende, po e bëjnë situatën më keq sa më mirë, deklaroi Vogel. I pyetur nëse mund të thuhet se nuk ka heqje të sanksioneve ndaj Kosovës deri në zgjedhjet e Bashkimit Evropian. Njohësi i çështjeve të Ballkanit u shpreh se ka një ndjenjë të përgjithshme në Bruxelles, që Kosova duhet të zbatojë asociacionin e komunave me shumicë serbe, të miratojë statutin dhe tani atë dhe pas kësaj gjërat do ndryshojnë. Unë mendoj se nëse Kosova do ta bënte këtë, do të jetë mjaft e vështirë për ta mbajtur gjallë sanksionet. Por ka ende një ndjenjë në Bruxelles shumë më të fortë në Washington gjithashtu, që për të motivuar Beogradin që ta njohë Kosovën, i duhet dhënë diçka Beogradit. Pra Koshia si lëshim reciprok, thejsoj Vogel. Mirë kemi ndjekur insertin dhe sot do të kemi një lidhje Skype Lisian Perollin nga PSD. Lisian, të përshëndes, faleminderit që jemi në mëna. Përshëndetje, Gjusela, faleminderit për ftesën. Lisian, do doja të ndisja me insertin që sa po dëgjuam. Si lexoni ju këtë deklaratë të Tobi Vogël, do të kemi njohje të reja për Kosovën? Viti 2024 ka fillu me një dinamik interesante për Kosovën, fillimisht nga aspekti pozitiv, tashme kemi liberalizimin e vizave, e cila ka qenë një batrejtësi e gjatë që kanë nështru Kosovës e për arsye politike dhe shumë pa drejta. Sa i përket dialogut dhe asociacionit, kemi dy marveshje të cilat tashmë kanë hynë në fuqi dhe po zbatohen, ajo për targa dhe ajo e pasaportave. Por, çka është e qartë, është që asociacioni mbetet pika kyqe e cila është edhe kërkesa kyqe e Bashkimit Evropian për Kosovën, sepse për këtë është dakordu Kurti edhe Vučići atje. Ne e pamë që ta zëm Spania nja njofti pasaportat për shkak që Spania është në zonën Schengen, por në anën tjetër arsyeja pse na një ashtu është për shkak që Serbia nga njoft neve pasaportat. Pra çfarë të lloj njohje që mund të rrjedh për i vendeve mos njohëse për brenda BE-s, para kusht e ka marrëveshjen e Kosovës me Serbinë. Pra përderisa nuk ka një lloj reciprociteti në njohje në mes të Kosovës dhe Serbisë, pra që Serbia t'ia jep pavarësinë Kosovës, ne s'mund të presim diçka të tillë për 5 vendeve të tjera të BE-s. Në këtë aspekt, dialogu as nuk është marrë me këtë pjesë, pra pika kyçe ka qenë normalizimi i marrëdhënieve, çfarë do të thajë ajo kanë nënkuptuar që për momentin po interpretohet si asociacion në formë të autonomisë së mbikëqyrur ndërkombëtarisht në njërën anë dhe një njohje e dokumenteve në mes të dy vendeve në anën tjetër. Deri këtu ka mbri dialogu Kosovë-Serbi dhe po shihet që do të ketë proceset e reja për çfarë do progresi tjetër tutje.